Pothuajse gjysma e sezonit turistik ka kaluar dhe ende mbetet problem në plazhin e Talës në Lezhë, mungesa e vrojtuesve. Bizneset nuk janë përgjigjur thirrjes për vendosjen e vrojtuesve, çka vë në rrezik jetën e pushuesve që frekuentojnë rreth 3 kilometra vi bregdetare. Administratori i njësisë Shënkoll, Bes Rustja, pranon problematikën e mungesës së vrojtuesve, ndërsa thot se njësia që ai drejton po monitoron situatën. Rustja paralajmëron se do të ketë masa ndëshkuese për të gjitha ato biznese që nuk vendosin vrojtueset. Një problem shqetësues ngelet e rojet bregdetare të certifikuara që këtu janë lënë për dëshiruar. Ne si njësi administrative do morim të gjitha masat ndëshkuese për gjitha ato biznese që nuk vendosin rojet bregdetare që janë të parashikuara si pas ligjit në kontratë. Pushuesit thonë se në disa vende janë vendosur kullat e vrojtimit, por mungojnë vrojtuesit. E vetmja arsye pse zgjedhin plazhin e Talës janë hapësirat e gjëra dhe rëra kurative. Ne kemi parë rregullisht. Ja, për këtu ku jemi ne ka edhe atje dhe gjitha shenjat punë. Po në vende tjera? Nuk i kam parë, po në përgjithësi unë shikoj që ka interesim për këtë punë. Ne zgjedhim bregdetin Talës sepse është bregdet i qetë dhe i pastër. Por problem mbetet, sepse nuk është se ndodhen shpesh vrojtuesit, nuk është se kemi përshëm. Problem është vetëm të fëmija, sepse s'ka kush kontrolloj fëmijit. E ju ndjeni të rrezikuar përshëm sa i takon fëmijëve? Shumë, sepse vrojtuesit do jenë në gjdo moment, në përkulla, kullat janë bosh për momentin. Disa ka shi varet nga ato që atë zonat që ti frekuentojnë, nuk e di ato pronarët që tua, nuk e di se si funksionon këtu. Nëse nuk do të kishte vrojtues në kulla, do të ndiheshi të rrezikuar? Po të rrezikuar se jena me fëmijë tash, këto janë më të rrezikuar, këto fëmijë e këto që janë me fëmijë të vegjël ose. Kjo është problem për arsye për fëmijët e vegjël. Problemi për se ka rrezik myti. Edhe rrjetet janë vullu, këto gjitha çdo gjë. Për më edhe hapësira publike ka çdo gjë është rregull. A duhet kishte vrojtues të specializuar në këto kulla vrojtimi? Është qartë që duhet ketë. Vrojtues ka, specializum janë, kullat janë distancë i fjetë largët, por si mas pushuesve nuk ashtë janë pak kullat, edhe pushues nuk ka shumë. Gradualisht plazhi i Talës në Lezhë ka gjithnjë më shumë pushues se vitet e kaluara, por nga ana tjetër problem mbetet mungesa e disa shërbimeve për ta.